أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Dashur vëllezër, Ebu Khubejb Abdullah ibn Zubejr radhiyallahu anh tregon një episod rreth luftës deves, el Gjemel, dhe një ngjarje që ka të bëjë me jetën e babait të tij Zubejr Ibnu Auami radhiyallahu anhuma. Zubejr radhiyallahu anhu. Zubejr radhiyallahu anhu është njëri prej 10 përgëzuarve me xhenet. Ka qenë djali i hallës pejgamberit alayhi salam. Kështu që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka patur të afërm. Zubejr radhiyallahu anhu ka qenë i martuar me Esman, bijën e Abu Bekrit, dhe Abdullah ibn Zubejri është njëri prej bijve të tij, të Zubejrit. Si Zubejri radhiyallahu anhu dhe Abdullah ibn Zubejri janë dy shok Muhamedit alayhi salatu wassalam. Abdullah ibn Zubejr më vonë është bërë dhe një nga khalifët e muslimanëve, ka qeverisur në disa zona, për cilave Mekka, Medina dhe Irak për 9 vite. Derisa pastaj e humbi pushtetin në duart e Umavive, Banu Marwan, bijve të Marwanit, dhe vdiq radhiyallahu anhu, u vra në Mekë. Kënaqësia Allahu te rasulullahit qoftë mbi ta. Abdullah ibn Zubejr radhiyallahu anhu tregon se në luftën e Gjemelit, lufta e Gjemelit është një luftë faktikisht që shpërtheu mes grupit ose kampit të Aliut radhiyallahu anhu dhe grupit tjetër, të cilët në fakt nuk kishin dalë për luftë, por kishin dalë për të marrë hak ndaj brasatarëve të Uthmanit radhiyallahu anhu. Ishte pra pala e Aishës radhiyallahu anha, Zubejrit, Talhas dhe një grumbull i njerëzish. Është zhvilluar një betejë në Irak, një betejë të cilën nuk e kanë dëshiruar shokët e Muhamedit alayhi salam, as pala e Aliut dhe as pala e Aishës, e Zubejrit, e Talhas. Asnjëri prej tyre nuk ka dëshiruar, por shpërtheu pa dëshirën e tyre. Disa nga ata rrestarë nxitën konfliktin, edhe pse këta shokë Muhamedit alayhi salam u përpiqen që të mirëshin vesh dhe të shuhej konflikti, por nga ata rrestarët nxitën fitilin, e ndezën fitilin e luftës dhe ra një numër njerëzish të vrarë. Ka marrë emrin Ma'rakatul Gjemel, lufta el Gjemel, lufta e deves, për shkak se Aisha radhiyallahu anha ka marrë pjesë në këtë luftë hipur në deve, dhe për këtë arsye është quajtur Ma'rakatul Gjemel. Siç e tham, Aisha radhiyallahu anha dhe ata shokët e pejgamberit që ishin domethënë në këtë grup që kishin dalë për të marrë hak ndaj brasatarëve të Uthmanit,
se ca njerëz kishin bërë kryengritje kundër Uthmanit dhe e kishin vrarë, radhiyallahu an. Kishin vrarë të parën e muslimanëve dhe këta shok Muhamedi alayhi salam dolën në lëvizje për të marrë hak. Ndërsa Aliu radhiyallahu anhu ishte i mendimit se duhet që të stabilizohej gjendja në ummet, të stabilizohej khilafeti. Aliu radhiyallahu anhu ishte thjesht halife nga muslimanët dhe pastaj do të merrej me vrasatarët e Uthmanëve, do të merrte hak ndaj tyre. Dhe kjo ishte pika e mosmarrveshjes. Gjithsesi, shokët e Muhamedit alayhi salam këto veprime i bën me ijtihad, secili prej tyre u përpoq që të qëllonte të vërtetën. Dhe ai që ja ka qelluar të saktës merr dy shpërblime, se ka bërë ijtihad dhe ka arritur të saktën. Ndërsa ai që nuk e ka arritur të saktën merr vetëm një shpërblim, se kur një dietar mushtehit përpiqet në një çështje të arrijë të vërtetën dhe nuk e arrin, merr një shpërblim, siç mësohet nga një hadith i Muhamedit alayhi salam, të cilin shënon Buhariu nga Abdullah ibn Amr ibn As, idha ijtahada al-hakim hakama fa asaba falahu ajran wa idha ijtahada fa akhta falahu ajrun wahid. Muhamedi alayhi salam ka thënë, nëse dietari bën ijtihad për të arritur qëndrimin e saktë në një çështje dhe ja qëllon të saktës, merr dy shpërblime. E nëse ai nuk ja qëllon të saktës, merr vetëm një shpërblim. Dhe shokët e Muhamedit alayhi salam këto qëndrime i patën në bazë të ijtihadit. Këtu i çoi ijtihadi. Kështu që ata vërtiten ndërmjet dy ose një shpërblimi. Kush ja ka qelluar të saktës për tyre ka marrë dy shpërblime dhe kush nuk ja ka qelluar merr vetëm një shpërblim. Ne në fakt nuk duhet i përmendim konfliktet që shpërthyen mes shokëve të Muhamedit alayhi salam. Ne duhet të përmendim vetëm të mirat e tyre, vetëm qëndrimet dhe gjurmët për të cilave ne përfitojmë, ndërsa konfliktet që lindën mes tyre duhet i lëmë dhe të mos merremi me to. Duke besuar se ata kanë dy ose një shpërblim për qëndrimet e tyre, se kanë bërë ijtihad dhe janë përpjekur që të arrijnë të saktën. Ndërsa ata të cilët shajnë shokët e Muhamedit alayhi salam për këto qëndrime nuk janë në udhën e saktë. Ata janë bidatçi. Mund të jenë shafira ose bidatçi. Mund të jenë munafik, zindika ose bidatçi të mëdhej, Allahu na ruaj. Se shokët e Muhamedit alayhi salam janë njerëz të cilët Allahu i lartësuar i zgjolli për të na përcjellë neve fenë islame. Kështu që akuza ndaj tyre faktikisht është akuzë ndaj Zotit, ndaj librit të Zotit, ndaj Muhamedit alayhi salam, ndaj Kur'anit, ndaj shariatit islam, sepse vetë shokët e Muhamedit alayhi salam na përcollën islamin dhe rrëzimi i tyre apo i figurës së tyre përbën rrëzim për Kur'anin, për mesazhin që solli i dërguari i Allahut Muhamedi alayhi salatu wassalam. Pra folëm pak rreth Ma'rakatul Jamal, luftës së deves. Siç kuptohet, Zubejr Ibnu Auami radhiyallahu anhu ka qenë pjesë e këtyre zhvillimeve. Doli për të marrë hak për vrasatarët e Uthmanit. Mirë po shpërtheu lufta pa dëshirën e tij dhe pa dëshirën e Aliut radhiyallahu anhu. Dhe Zubejr radhiyallahu anhu i thret birit vet Abdullahit, ti Abdullah ibn Zubejrit. Thot, më thiri babait im në ditën e betejës së Deves. Dhe më tha, o birim, inna al-yawma imma inna alladhi yuqtalu al-yawma imma zalimun aw mazlumun. Ata që do të vriten sot, ose janë zullumçar, ose do të bie zullumin qafë. Pra, ose ka njerëz që dëmtojnë tjerët, ose janë njerëz të dëmtuar. Wa inni la urani illa maqtulan madhluma. Tha dhe unë mendoj se në këtë betejë do të vritem si i dëmtuar.
Ose dikush do mbledh në qafë, a do vras. Tha wa inna akbara hammi ad-dayn alladhi alayya. Tha por shqetësimi më i madh që kam unë, tha Zubejr radhiyallahu anhu, është tha borxhi. Borxhi që kam për të la. Se tha do vritem në këto zhvillime kaq në këtë fit në këtë trazirë të madhe. Dhe kam hallën e borxhit. Faktikisht në këtë betejë mbeti i vrarë Zubejr radhiyallahu anhu, kënaqësi Allahu qoftë mbi ta. Prandaj Zubejr radhiyallahu anhu doshte me lan porosi birit vet Abdullahit që t'i lante borxhin. Tha وهل ترى بأن الدين يبقي لنا شيء من المال؟ Dhe I thot birit vet, a mendon se pasuria që kemi do të na lënë, domthon borxhin, kaq borxh sa kemi ne do të na lënë më pasuri? Se Zubejri kishte ca pasuri, por kishte edhe shumë borxhe. Dhe kishte frikë se pasuria nuk mjaftonte për shlyj gjitha borxhet. Gjithsesi I la porosi Zubejrit radhiyallahu anhu që të shlyj Abdullah që të shlyjnte borxhet, I la porosi birit vet. Dhe gjithashtu I la porosi që të nxirrte 1/3. Dhe për një të tretën e 1/3 do t'ja jepte Abdullah ibn Zubejri bijve vet. Kuptohet që përderisa ishte gjallë Abdullah ibn Zubejri dhe trashëgimtarët, bijtë e Abdullahit, fëmijët e tij, nuk trashëgonin gjë nga pasuria e Zubejrit. Ndaj dhe Zubejri u bëri pjesë atyre, ka trashëgimia, tha që të marrin 1/3 e 1/3. Dhe Zubejri radhiyallahu anhu I thot, shite tokën që kemi, tha, tokat që kemi, pasuri, edhe shlyjmë to borxhet. Fa in ajizta an shay'in minhu fasta'in bi mawlaya. Po tha nëse nuk ke mundësi tha ta shlysh borxhin, nëse mbet diçka për borxhet dhe nuk mundesh me e shlyj, atëherë kërkoj ndihmë mbrojtësit tim. Ati që kujdeset për mua. Zubejri tha, Abdullah ibn Zubejri thot nuk I kuptua fjalët e tij. Çfarë qëllimi kishte me fjalën mbrojtës kujdestar, maulaje? Dhe e pyeta I thash, o babai, ku ke për qëllim me fjalën maula? Tha, maulaja Rabbi. Tha mbrojtësi im, kujdestari im është Allahu I lartësuar. Ai kujdeset për mua. Kështu që nëse nuk ke mundësi të shlysh diçka për borxheve, kërkoj ndihmë Allahut të lartësuar. Çfarë mësime nxjerrim deri këtu? Së pari një, borxhin Abdullah Zubejri radhiyallahu anhu e konsideronte si amanet që kishte në qafë. Dhe kishte frikë se e gjinte vdekja pa shlyr borxhin, dhe prandaj I la porosi fëmijës vet. Ndaj vëllezër, nëse do të marrim hua prej njerëzve, duhet që t'i marrim me niyetin që do t'i shlyjmë. Sepse kush merr hua me niyetin që do t'i shlyj, Allahu ka për t'ia mundësuar me I shlyj borxhet. E kush I merr huat, jo me niyetin për t'i shlyj, Allahu nuk ka për ta ndihmuar që t'i shlyej, Allahu ka për ta shkatruar. Prandaj ka thënë Muhamedi alayhi wasallam në hadith, men akhadha amwal an-nas yuridu ada'aha adda Allahu anhu. Kush I merr pasuritë e njerëzve duke patur për qëllim që t'i shlyej, Allahu ka për t'ia mundësuar që t'i shlyej. Wa men akhadha amwal an-nas la yuridu itlafaha atlafahu Allah. Dhe kush I merr pasuritë e njerëzve duke mos patur qëllim që t'i shlyej ato, Allahu I lartësuar ka për ta shkatruar. Në hadith tjetër Muhamedi alayhi wasallam ka thënë, inna Allaha ma'a ad-da'ini hatta yaqdi dayna. Allahu I lartësuar është me borxhliun derisa ta shlyej borxhin. Po një borxhli që ka marr borxhin me niyetin që ta shlyej. Atëherë, domethënë, huamarrja është e lejueshme. Por njeriu t'i lejohet marr hua nëse ka ndërmend ta shlyejë.
Nëse ka në mend që e ka bën jetë që ta shlyej borxhin. E dyta, njeriu duhet të jetë i kujdesshëm dhe duhet ta shqetësojnë amaneti, shlyerja e borxhit, dhe të lënë amanet, të lënë porosi shlyerjen e borxhit. E treta, në qoftë se i vdekuri ka borxhe për të shlyer, para se të ndahet pasuria si trashëgimi, lahen borxhet. Pastaj çfarë mbetet? U ndahet trashëgimtarëve. Pra s'mund të ndahet pasuria trashëgimtarëve pa u shlyer borxhet domethënë borxhliut. Trashëgimlënësit. Thot Abdullah ibn Zubejr radhiyallahu anhu. Thot kur nuk kisha mundësi që shlyje borxhin e Zubejrit radhiyallahu anhu, thot qala fama waqa'tu fi kurbatin fi qada'i dayni illa qultu ya mawla Zubejr fayaqdihi. Thot Abdullah ibn Zubejri, sa herë që nuk mundesha me i shlyj borxhet e Zubejrit mas vdekjes tij, thot kam thonë, o ti mbrojtës i Zubejrit, o ti që kujdesesh për Zubejrin, shlyja borxhin. Dhe thot, Allahu i lartësuar më ndihmoni që ta shlyja borxhin e tij. Zubejri thot nuk la dinar dhe dirham. Por çfarë pasurie la? Kishte lënë toka. Kishte lënë një tokë në ghabe, një pyll në disa fshatra në afërsitë Medines, bi avalil Medine. Kishte lënë dhe 11 troje në Medine, një truall në Basra dhe një tjetër në Egjipt. S'kishte lënë dinar dhe dirham pasuri, por kishte lënë vetëm këto trojet, në fjalë që i përmendur, këto tokat. Zubejr radhiyallahu anhu nuk ishte punuar ndonjëherë si guvernator. Nuk ka punuar si mbledhës zeqati. Por ka marrë pjesë me Muhamedit alayhi salatu wassalam luftë, në kohën e Abubekrit ka marrë pjesë në për luftra në xhihad, dhe në kohën e Umerit radhiyallahu anhu ka marrë pjesë në luftra, kështu që ka fituar pasuri në këtë mënyrë, kuptohet me fjalë plaçk lufte. Thot Zubejr, thot Abdullah ibn Zubejri, borxhi që kishte thot ishte 1,200,000. Kishte lënë borxh 2.200.000. 2.200.000 do mund të kishin qenë dirham. Shumë e madhe. Thot pyeti Hakim ibn Hizami. Ky është një prej shokëve të Muhamedit alayhi salatu wassalam. Tha sa borxhe ka lënë Zubejri? Në fillim thot nuk i tregohet drejt, i thash 100.000 dirham. Faktikisht ai kishte lënë 2.200.000, jo 100.000. Tha ma ara emwalekum tesa'u dhalik. Tha nuk mendoj se pasurit troja që keni mjaftojnë për ta shlyerë këtë borxh, 100.000 dirham. Atë Abdullah ibn Zubejri thot nuk kemi 100.000, po kemi 2.200.000. Atëherë Hakimi tha, unë nuk mendoj se ju keni mundësi të shlyerni këto borxhe. Por nëse nuk do të arrini të shlyerni, tha, hajde kërkoni ndihmën time. Pra dhe ky ishte interesuar që Zubejri të shlyeshin borxhet. E rëndësishme, Abdullah ibn Zubejri shiti tokën e parë, tokën që ishte në Ghabe, ishte një tokë e lakmueshme, dhe arriti ta shiste me një çmim të madh, me një çmim që i përballoi të gjitha borxhet. E kishte bler Zubejri këtë tokë me një çmim të vogël, por e shiti me një çmim shumë madh, edhe i shleu të gjitha borxhet me ta. Dhe pasuria e Zubejrit, domethënë, e të gjitha doli, domethënë, 50.200.000, pasuri shumë e madhe.
s'kishin menuar se do dilte kaq shumë, po Allahu i dha bereqet dhe mirësi. Se Zubejri ishte njëri i drejt, njëri i besueshëm, njëri që ishte interesuar për ta çuar amanetin në vend për të shlyer borxhet. Dhe krejt, domethënë, u shlyen borxhet, masi u shlyen borxhet, u nda trashëgimia. Trashëgimtarët kërkojnë ndarjen e pasurisë prej Abdullah ibn Zubejrit, thot tashmë që shleve borxhet, thot ndaj pasurinë e Zubejrit, marrim secili pjesën e tij. Por Abdullah radhiyallahu anhu tha, jo tha, 4 vite rresht, gjatë sezionit haxhit, unë tha kam përthirr. A ka njëri që i ka dhënë i ka dhënë borxh Zubejrit, vin që t'i japim hakun. Edhe këtë gjë e bori 4 vite rresht Zubejri, po nuk erdhi njëri të kërkonte borxh. Edhe bën fundu dau. Zubejri la 4 gra. Dhe secila prej tyre mori pjesën e vet. Si kishte marr borxh Zubejr radhiyallahu anhu gjitha këto pasuri? Tregon Abdullah ibn Zubejr radhiyallahu anhu. Vinin njerëzit dhe i rin në amanet pasuritë Zubejrit. Po Zubejri thoshte jo amanet. Se kam frikë se do të humbasin amanetet, por mi lini borxh. Dhe kështu ja linin borxh. Mirë, po këto borxhe pastaj u bën shumë. Ma në fund Allahu i lartësuar e ndihmoi Zubejrin radhiyallahu anhu për shlyrjen e borxhit. Nëse njëri nuk arrin ta bëjë diçka, dhe t'i kërkojë ndihmë Allahut, t'i mbështetet Zotit. Prandaj dhe Zubejr radhiyallahu anhu i thot birit vet, i tha, nëse nuk do mundesh ta shlysh borxhin, atëherë kërkoj ndihmë Allahut. Dhe Zubejri e majti më mirë këtë këshill. Dhe kur nuk munde që me shly një borxh të Zubejrit, i kërkonte ndihmë Allahut, thoshte, ja maula Zubejr, iqdi dayna fa yaqdi. Thoshte, o mbrojtësi, o ndihmuesi Zubejrit, ndihmoje Zubejrin ta shlyj borxhin. Dhe kështu Allahu lartësuar ja mundsonte shlyrjen e borxhit. Pas këtij hadithi, do kalojmë në një temë tjetër, bab tahrimu dhulmi wal amru bi radd al madhalim. Ndalimi pa drejtësisë dhe urdhri për të dhënë haqet njerëzve, të dhënë hakun njerëzve. Padrejtësia është e ndaluar rreptësisht. Është një ndër gjunahet e mëdha. Allahu i lartësuar e ka ndaluar padrejtësinë në Kur'an dhe ka përmendur se zullumqtarët nuk shpëtojnë. Nuk shpëtojnë dot nga dënimi i Allahut. Edhe Muhamedi alayhi salatu wassalam në shumë hadithe ka ndaluar padrejtësinë dhe ka përmendur se padrejtësia ka dënim të madh. Njerëzit nuk bëjnë dot padrejtësi. Me drejtësi janë ngritur qiejtë dhe toka. Allahu është i drejtë dhe e do drejtësinë subhanahu wa taala. Dhe Allahu na ka urdhëruar neve që të mbajmë drejtësi. Allahu lartësuar na ka ndaluar padrejtësinë, ka ndaluar të prekim jetën, pasurinë e të tjerëve. Allahu lartësuar thot në Kur'an: "Wa anzirhum yawma al-azifati idh al-qulubu lada al-hanajiri kadhimin ma lidh-dhalimin min hamimin wala shafi'in yuta'a." Paralemroj ata nga dita e afërt. Azifa është një prej emrave të Kiametit. Kiameti ose dita e gjykimit ka shumë emra. Për shkak se është një ngjarje shumë e madhe, Allahu i lartësuar e ka emërtuar me emra të ndryshëm që shprehin madhështinë, tmerrin e kësaj dite të madhe. El-Qiyama, Yawmul Akhir, Sakha, El-Haqa, At-Tamma, etj. Në këtë ajet Allahu i lartësuar thot El-Azifa. El-Azifa do thot e afërt, dita e afërt. Përse është quajtur dita e Kiametit ose dita e gjykimit si dita e afërt?
sepse ajo është afër faktikisht, është pranë. Dhe çdo gjë që ka për të ardhur faktikisht është afër, ndërsa ajo që ka shkuar, ajo është fort larg sepse nuk kthehet më kurrë. Wa anzirhum yawm al-azifa. Ka dhajete të tjera në Kur'an ku Allahu Resulullah tregon se kiameti është afër. Ata amrullahi fala tasta'jilu. Iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar. Kiameti është afër. Thot wa anzirhum yawm al-azifati idh al-qulubu lada al-hanajir kadhimin. Kur zemrat e njerëzve do të ngrihen nga gjokset dhe do të ngjiten me grykat, do të ngrihen deri te grykat. Nga frika dhe të merë i madh. Zemrat do të zhvendosen nga vendi ku janë dhe do të arrijnë deri te gryka. Se cili do t'i arrijë, flasim për ato që nuk kanë siguri ditën e gjykimit, do t'i arrijë zemrat e gryka. Dhe do të jenë të mbushur me mlef, me pikëllim, mumteliina ghaydhan wa ghamma. Qafirat në ditën e gjykimit do të jenë të mbushur me mlef, me pikëllim, por nuk ka shpëtim për ta. Sipas një transmetimi thot, sipas një komedi tjetër, do të jenë të heshtur, nuk flet askush pa lejen e Zotit. Një variant tjetër thot se do të jenë duke qarë. Kadhimina ma lidh-dhalimin min hamimin wala shafi'in yuta'. Zullumqarët nuk do të kenë të afërm që për nga keqarët dhe do i shpëtojnë. Ma lidh-dhalimin min hamimin wala shafi'in, dhe as ndërmjetësues që ndërmjetësoj për ta të shpëtojnë nga dënimi. Në ditën e gjykimit nuk ka të afërm që mëshiron dhe të shpëton. Babai nuk mund ndërhyjë për fëmijën për ta shpëtuar nëse fëmia është zullumqar. Dhe fëmia nuk mundet që të shpëtoj babain nëse është zullumqar. Nëse ron njeriu shkon zullumqar, nuk ka shpëtim për ta, me fjalë. Se paraqitet për Allahu si zullumqar. Babai ka zullumi, se nëse zullumi është shirk, nuk shpëton kurrë. Nëse është zullumi nën shirkun, atëherë do vinë sqarimi inshallah taala. Në ajetin tjetër Allahu i lartësuar thot: "Wa ya'buduna min dunillahi ma lam yunzil bihi sultanan wa ma laysa lahum bihi ilm wa ma lidh-dhalimina min nasir." Ata adhurojnë të tjerë veç Allahut të lartësuar, për cilët Allahu nuk ka shpallur ndonjë argument në librat hyjnore, dhe për cilët ata nuk kanë dituri. Është thjesht një sajesë e tyre. Gjërat që njerëzit i adhurojnë krahas Allahut të lartësuar janë sajesa. Janë besimet kota të shpikura nga njerëzit, se s'ka argument për to, nuk kanë dije për to. S'ka argument që njeriu të adhurojë diçka tjetër veç Allahut të lartësuar. Wa ma lidh-dhalimina min nasir. Por zullumqarët, idhujtarët nuk do të kenë shpëtimtar, nuk do të kenë ndihmues. Domethënë, nuk do t'i shpëtoj kush nga dënimi i Allahut subhanahu wa ta'ala. Tani përmendim hadithe të cilat ndalojnë padrejtësinë, na paralajmërojnë që të ruhemi nga padrejtësia dhe përmendim pasojat dhe dënimin e madh të padrejtësisë, zullumit. Çfarë është zullumi? Al-zulmu, zullumi, shqip. Padrejtësia, mund të përdorim fjalën zullum dhe padrejtësi. Zubejr Ibnu Auami radhiyallahu anhu tregon se i dërguari i Allahut Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Iyyakum adh-dhulm, fa inna adh-dhulma dhulumatun yawm al-qiyamah. Wa iyyakum ash-shuhha, fa inna ash-shuhha ahlaka man kana qablakum. Hamalahum ala an safaku dima'ahum wastahallu maharimahum." Rawahu Muslim. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam thot: "Iyyakum adh-dhulm", ruhuni nga padrejtësia. Ma mana iyyakum? Yani ihdharu adh-dhulm. Ruhuni nga padrejtësia. Fa inna adh-dhulma dhulumatun yawm al-qiyamah. Se padrejtësia është errësirë në ditën e gjykimit. Çfarë është padrejtësia ditën e gjykimit? Errësirë. Në ditën e gjykimit robi ka nevojë për dritë, por nëse ka bërë zullum, do t'i bëhet errësirë në ditën e gjykimit.
Zullumi shndërrohet në errësirë për ta. Sipas një varianti tjetër, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë ittaqu dhulm. Ruhuni nga padrejtësia. Ittaqu wa iyyakum tufidu nafs al-ma'na. Do të thonë ruhuni nga padrejtësia. Se padrejtësia është errësirë në ditën e gjykimit. Dhe e dyta thot po iyyakum ash-shuh. Ruhuni nga dorështrëngimi i shoqëruar me lakmi të tepruar. Çfarë është dorështrëngimi? Ma huwa ash-shuh? Ash-shuhu al-bukhl. Dorështrëngimi është kooperacia. Kooperaci e shoqëruar me lakmi të tepruar. Kur nac është ai që shtrëngon dorë, nuk jep. Nuk jep sadaka, nuk jep zeqat, nuk bën mirë, vetëm shtrëngon pasurinë për vete. Të hollat paratë shtrëngon për vete dhe nuk jep. Kjo është një cilësi shumë e keqe. Por kur njeriu ka dhe lakmi të tepruar për të bërë sa më shumë pasuri në këtë botë, kjo është forma më e keqe e kooperacisë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë ruhuni nga dorështrëngimi i shoqëruar me lakmi të tepruar. Sepse kjo gjë shkatroi popullit para jush. Popullit para nesh kush e shkatroi? Kjo gjë, do të thonë lakmia e tepruar për pasuri. Etja e etshme për pasuri. Makutëria. Ç'është makutëria? Lakmia për pasuri, kur njeriu është i etër për pasuri. Më shumë se etja për ujë, ka njerëz që adhurojnë pasurinë dhe përpiqen në çfarë do lloj mënyre me mbledh pasuri. Ka njerëz që vrasin për të mbledh pasuri. Ka njerëz që vjedhin për të bërë pasuri, korruptohen për të bërë pasuri, zaptojnë pronat për tokat e tjerëve për pasuri, për dynjë. Se i kanë zemrën të lidhur me dynjën, kanë lakmi të tepruar. Nëse njeriu do të jetë dorëdhën, dorëlëshuar, nëse njeriu është dorëdhën dhe dorëlëshuar, ruhet nga krimet. Sepse domethënë ai nuk e adhuron dynjën, kush i dhon shumë pas dynjas. Prandaj Muhamedi alayhi wasallam ka thënë ruhuni nga kooperacia, është kooperacia, lakmia e keqe, makutëria. Sepse thot kjo i ka shkatruar popujt para jush. Çi futet u dhan shumë pas pasurisë, pas dynjas dhe i shkatroi Allahu. Në çdo popull Allahu vërtetësisht ka dërguar pejgamber. Por për shkak se u dhan pas dynjas, Allahu mori krenarinë, u hoqi pushtetin, i u çoi dënim. Qala hamalahum ala an safaku dima'ahum wastahallu maharimahum. Ka thënë makutëria, lakmia e tepruar, bëri që popujt para jush të derdhin gjakun e njëri tjetrit. Dhe të përligjnin veprimin e punëve të turpshme. Ose kuptimi është bonin hile për të ushtruar gjëra ndaluara, siç është kamata për shembull. Dëshira e madhe për pasuri, makutëria, lakmia e keqe për pasuri, bëri që derdhi gjakun njëri tjetrit. Sa njerëz kanë vrarë ortakun në domenin tonë, që ti marrin pasurinë. Ose një biznesmen ka vrarë tjetër që ti marr pasurinë. Ose një afër ka vrarë të afërmin e tij, madje ka ndodhur që vllai ka vrarë dhe vllain në Shqipëri për të zaptuar tokën. Çfarë është kjo? Është dëshira e edhshme për pasuri, lakmia e tepruar, dhe njerëzit nuk njohin kufi. Prandaj ka thënë Muhamedi alayhi wasallam, ruhuni nga dorështrëngimi, nga makutëria, sepse ajo i bëri ata para jush të derdhin gjakun e njëri tjetrit. Ne e shohim në kohën tonë, njerëz të cilët derdhin gjak për të marrë pasuri. S'kan karar, njohin kufi. Dhe bëjnë punët e turpshme. Selam rahmetullah. Ka njerëz sot që bëjnë punë turpshme, bëjnë harame, nuk njohin kufi, Allahu na ruajt. Makutëria, dëshira e madhe për dynjë,
sjell dhe për hapjen e patupsive, për ligjin e veprimit harameve të patupsisë, të zinas e tjerë. Po ose sipas kuptimit tjetër, hilet për të vepruar haramet. Ka njerëz për shembull që bëjnë kontrata me kamat me hile, me pretekstin se nuk është haram. Jam një shpjegim tjetër, thonë për shembull që është pak, është interes i vogël në bank, ose po marrin kredi në bank ose e kemi të nevojshme, apo lejohet me marr kredi në bank se jemi nevojtar për strehim, për shtëpia. Ka njerëz që bëjnë akte shitblerje me kamat, nuk respektojnë rregullat e shariatit. Këto njerëz normale që ndjekin hapat e popujve para nesh, të cilët i shkatroi Allahu i lartësuar, Allahu na ruaj. Hadithi i dytë, Ebu Hurajra radhiyallahu anhu tregon se i dërguari i Allahut Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "La tu'addunna al-huquqa yawm al-qiyamah." La tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamah hatta yuqada lish-shati al-jalha min ash-shati al-qarna. Rawahu Muslim. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: keni për të larë hashat në ditën e gjykimit. Do të lavni hashat, do të alani hashat njerëzve në ditën e gjykimit. Se në ditën e gjykimit do të vendoset drejtësia absolute dhe ka për të marrë hak baktia shyt për baktis me brinjër. Këtë hadith gjithashtu e shënon Muslimi në Sahihun e tij. Nëpërmjet këtij hadithi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam na bën thirrje që të lajm haqet, të shlyjm detyrimet para se të vijë dita e gjykimit. Se në ditën e gjykimit nëse njeriu ka lënë diçka pa shlyer, ka lënë një hak pa shlyer, ka për ta shlyer. Por ditën e gjykimit shlyerja nuk bëhet më me dinar dhe me dirham, po bëhet me të mira dhe me të këqija. Do merren të mirat e njeriu që ka bërë padrejtësi dhe do t'i jepen të dëmtuarit. Nëse i mbarojnë të mirat dhe s'ka arritur që me to me shly hakun, atëherë do të merren të këqijat e të dëmtuarit, gjunahet të dëmtuarit dhe do t'i hidhen ti zullumqarit që ka bërë zullum. Edhe do të hidhet pastaj në zjarrin e xhehenemit, siç kuptohet nga disa hadithe të tjera të Muhamedit alayhi salatu wasalam. Allahu i lartësuar për shfaq drejtsinë absolute ditën e gjykimit, do i ringjallë edhe kafshët. Ringjallja e kafshëve është hak. Prandaj edhe në Kur'an Allahu i lartësuar ka thënë: "Wa idha al-wuhushu hushirat." Wa idha al-wuhushu hushirat. Kujto momentin kur do të tubohen egërsirat. Kafshët do të tubohen ditën e gjykimit. Kafshët faktikisht nuk janë të përgjegjshme, nuk kanë përgjegjësi. Dhe ringjallja e tyre nuk bëhet për dënim apo për shpërblim. Dhe haqet që do lahen edhe mes kafshëve nuk bëhet për dënuar njërin apo për shpërbluar tjetrën, sepse ato nuk janë përgjegjshme, nuk kanë përgjegjësi sikurse njerëzit. Por Allahu i lartësuar do të bëj diçka ndërsjellë, sikurse ka ndodhur këtë botë që shyt kafsha me brinjër, ka dëmtuar kafshën pa brinjër, në ditën e gjykimit kafsha pa brinjër ka për të marrë hak për kafshës me brinjër. Këtë gjë Allahu i lartësuar do ta bëj për të shfaqur drejtsinë absolute. Se drejtësia e Allahut është absolute. Për të shfaqur drejtsinë absolute, Allahu i lartësuar do t'ia mundsoj kafshës baktis pa brinjër që të marrë hak ndaj baktis me brinjër. Këto hadithe janë hak. Nuk ka argument as logjik dhe as fetar që i hedh poshtë. Që duhet pranohen, kafshët do të ringjallen, do të lahen haqet mes tyre siç kuptohet në hadithi, këto duhet i besojmë, se janë përmendur në hadithe, dhe pastaj siç
kuptohet nga ca argumente të tjera, kafshët do të bëhen dhe. Allahu lartësuar do t'i shndërrojë në dhe. Ndërsa gjindët dhe njerëzit kanë për të mbetur, do të shkojnë ose në xhenet ose në zjarrin e xhenemit. Ishaq. Hadithi tjetër. Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu tregon e thot: "Kunna natahaddathu an hajjati al-wada' wa ma nadri ma hajjatu al-wada'." Thot ne flisnim rreth haxhit të lamtumirës, por nuk e dinim ç'është haxhi i lamtumirës. Pra gjatë haxhit të lamtumirës flisnim thot për haxhin e lamtumirës dhe nuk e dinim se cili është kuptimi i tij. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam u nis bashkë me shokët e tij për të kryer haxhin e lamtumirës në vitin e 10 të Hijretit. Pasi mbritin në Medinë, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk ka bërë haxh jetë me shti. Po katër umre dhe i këtë haxh. Ky haxh është quajtur haxhi i lamtumirës për shkak se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam u dha lamtumirën njerëzve, u nda prej njerëzve. Tha: "Ayuhan nas, khudhu anni manasikakum, fa inni la adri la'alli la alqakum ba'da 'ami hadha." Tha: "O njerëz, merrni prej meje ritet e haxhit, se unë nuk e di, mbase nuk do takohem më me ju pas këtij viti." Dhe në fakt Muhamedi sallallahu alaihi wasallam pas këtij viti nuk është takuar më me njerëzit në haxh. Vetëm pak javë pasi kreu haxhin, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka ndruar jetë në muajin Rabiul Awwal sallallahu alaihi wasallam në vitin e 11 të Hijretit, që i bie Dhul-Hijja, Muharram, Safar, Rabiul Awwal, një diferencë prej 3-4 muajsh. Ka që koha që nga haxhi i lamtumirës deri në vdekjen e të dërguarit ton Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Por sahabët nuk e dinin që ky do të ishte haxhi i lamtumirës. Diskutonin rreth tij, por nuk e dinin, edhe pastaj e kuptuan nga Muhamedi alaihi wasallam. Tregon Abdullah ibn Umar thot: "Hatta hamida Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa athna alayh." وقال: "وذكر المسيح الدجال فأطنب في ذكره يعني أطال في ذكره صلى الله عليه وسلم." Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam mbajti një ligjërat. Kur e mbajti këtë ligjërat, kuptohet që e ka mbajtur në ditën e Kurban Bayramit. Dita e Kurban Bayramit është dita më e madhe e vitit, është ajo festa e Bayramit. Është dita më e madhe e vitit. Yawmun Nahri. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam atëherë mbajti një ligjërat, falënderoi Allahun, i bëri lavdi Zotit subhanahu wa taala dhe përmendi Dejjalin për t'i paralajmëruar muslimanët. Dhe foli gjallë për Dejjalin. Dejjali, El Mesihu Dejjal. Pse është quajtur El Mesih? Sepse njëri nga dy syt e ka të rrafshuar, ballin me faqen, të rrafshuar fare. Kurse syrin tjetër e ka të dalë. Dhe për shkak se njëri prej dy syve, njërin e ka të rrafshuar ballin me faqen, kështu drejt, e quajtur El Mesih, yani Mamsuhul Aini. Dejjal do thot mashtruesi i madh, sepse mbulon të vërtetën. Maskon të vërtetën dhe mashtron njerëzit. Mashtron njerëzit me ca gjëra të jashtëzakonshme që ja ka mundsuar Allahu i lartësuar si provë për njerëzit, si provë. Për shembull, jep urdhër qiellit që të lëshojë shi, tokës që nxjerr bimet e kështu me radhë. Kam treguar për Dejjalin në mësime të tjera, po i bi shkurt tani. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i paralajmëroi njerëzit rreth el Mesihut Dejjal dhe tha: "Ma min nabiyyin illa ma ba'atha Allah min nabiyyin illa anzarahu ummata. Anzarahu Nuhun wan nabiyyun min ba'dih." Thot
Nuk ka pas pejgamber para meje, thot vetë se ka paralajmëruar njerëzit prej fitnes së Dejjalit. Thot Nuhu dhe pejgamberët pas tij kanë paralajmëruar njerëzit. Nuhu është i dërguar i parë. Nuhu ka paralajmëruar njerëzit të ruhen prej Dejjalit. Edhe pejgamberët pas tij kanë paralajmëruar njerëzit. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam pastaj tha: Ela wa innehu seyakhruj. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam tha ai ka për dal. Fa in yakhruj فما خفي عليكم من شأنه فلا يخفى عليكم أن ربكم ليس بأعور وإنه أعور عين اليمنى كأن عينه عنبة طافية. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam tha: Nëse nuk I dini mjaft gjara në lidhje me Dejjalin, dhe sa arrini me I dallu tamam punët e tij, tha mësoni gjë. Bajani mend, tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Pra në kontekstin e paralajmërimit të ummetit që truhen për Dejjalin. Dejjali është I mashtrues I madh. Fillimisht do të pretendojë se është pejgamber. Njëri pretendon se është Zot. Dhe do t'i ftojnë njerëz që ta hyjnizojnë vend të Allahut të lartësuar. Dhe ka njerëz që do ta pasojnë. Nomadët, beduinët, njerëz të paditur, gratë dhe shumë njerëz. Ka njerëz që mendojnë se kanë besim të fortë, por shkojnë ke Dejjali edhe bëhen pasues të tij, lëkundën. Prandaj duhet që njeriu të mos u ekspozohet fitneve, se është I dobët. Përderisa ka njerëz që do të mashtrohen, përderisa ka njerëz që sot mashtrohen me fitne, me provat, që janë më të vogla se fitnia e Dejjalit, atëherë kuptohet që ka edhe një shumë njerëz që do të mashtrohen, të bëhen ushtarë të Dejjalit, të bëhen pjesë e ushtrisë së tij. Kur dal Dejjali, është fitnia më e madhe që kur ka krijuar Allahu I lartësuar Ademin e derisa të bëhet Kiameti. Kështu ka treguar në një hadith Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Në këtë hadith thotë, mbajini mend diçka që dalloni me ta mashtrimin e Dejjalit. Sa ai do të pretendojë se është Zot, por thotë Zoti juaj nuk është me një sy. A kjo kuptohet se Allahu ka dy sy. Se si janë sytë e Zotit ne nuk e dim. Por Allahu ka dy sy me të cilët shikon gjithçka. Thot Zoti juaj nuk është me një sy. Pra Zoti ka dy sy. Kurse Dejjali ka vetëm një sy. Shikon vetëm një sy. Dhe thot ai thot nuk shikon me syrin e djathtë. Dhe syrin thotë ka të dalë, si kokra e rrushit, kështu e ka të dalë. A janë shenja që e ka bëu Allahu lartësuar, ka mangësi, domethënë në fytyrë. Pse e ka bëu Allahu këto mangësi? Që ta dallojnë njerëzit. Që njerëzit ta dallojnë se ai ka mangësi, ka të meta. Pa dallojnë besimtarët ama. Kurse njerëzit e lëkundur, njerëzit e dobët, do të bëhen pasues të tij. Prandaj duhet që t'ia tregojmë njëri tjetrit historinë e Dejjalit, fitnën e Dejjalit, paralajmërojmë njëri tjetrin e para, dhe e dyta t'i lutemi Allahut në çdo namaz na ruaj nga fitnia e Dejjalit. Fund namazit para selamit themi Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr wa min adhabi jahannam wa min fitnati al-mahya'i wal mamat wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal. Kush e di këtë lutje? Umar? Unë di pa di që kësë ndryshë. Jella. اللهم إني أعوذ بك من عذاب النار ومن عذاب القبر وفتنة المحيا والممات وفتنة المسيح الدجال. ألم شادي. Esakt, se ka disa transmetime. اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة الممات والمحيا ومن فتنة المسيح الدجال. طيب. اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال.
Mirë. Pastaj Muhamedi sallallahu alaihi wasallam tha, vazhdoi ligjëratën Muhamedi alaihi wasallam tha: "Ela wa inna Allah harrama alaykum." ايش؟ هكذا اجلس بشكل جيد، تأدب في الدرس. ألا وإن الله حرم عليكم دماءكم وأموالكم كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا، ألا هل بلغت؟ قالوا نعم. اللهم اشهد. ثلاثة. فالله lartësuar ka bërë të ndaluar që të derdhni gjakun e njëri tjetrit, të prekni pasurinë e njëri tjetrit. Jeta dhe pasuria juaj janë të shenjta, të paprekshme. Ashtu sikur se shenjtëria e kësaj dite dhe këtij muaji, e kësaj dite domethënë e ditës Kurban Bayramit, e këtij muaji, muaji Dhul-Hijhes, që është një prej muajve të shenjtë. Sa a kanë përcjell mesazhin? Thanë po. Tha, o Allah dëshmo. 3 herë tha, o Allah dëshmo, o Allah dëshmo, o Allah dëshmo. Pastaj tha, wejlekum, au wejhakum, undhuru, la tërgji'u ba'di kuffaren, yadribu ba'dukum riqaba ba'din. Tha, të mirët ju, mos u ktheni pas meje qafira, ti prisni qafën njëri tjetrit. Domethënë vrisni njëri tjetrin. Mos u ktheni kufar, tu është fjala për kufër të vogël, se ka kufër të madh dhe ka kufër të vogël. Kufri i madh nxjerr robën nga feja, ndërsa kufri i vogël nuk e nxjerr robën nga feja. Ca punë, ca gjunahe, shariati ka thënë kufri i vogël. Pse i ka thënë kufri i vogël? Se gjunahet në fakt nuk janë punë të njerëzve të devotshëm, po janë punë të qafirave. Dhe kur njeriu bën një gjuna, u ka ngjall qafirave në atë punë. Ka bën një punë për punëve të qafirave. Prandaj shariati sa punë i ka qyt kufër, sa gjunahe. Por që nuk janë kufri i madh që nxjerr robën nga feja. Atëherë kufri i madh ndahet në dy lloje. Kufër që nxjerr robën nga feja, Hudhaifa, dhe kufër që nuk e nxjerr robën nga feja. Në këtë hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka për qëllim kufrin e vogël që nuk e nxjerr robën nga feja. Vrasja e një muslimani pa drejt është kufri i madh që nxjerr robën nga feja apo kufri i vogël? Kufri i madh. Ja. Kufri i vogël. Është kufri i vogël. Është kufri i vogël sepse ka argumente të tjera të cilat tregojnë se edhe pse njeriu vret një tjetër në mënyrë pa drejt, nuk del nga feja, po bën gjuna, bën zullum të madh. Allahu ka quajtur besimtar, ka thënë femen ufi lahu min akhihi shay'un ittiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan. Pra e ka quajtur vrasatarin vëlla për trashëgimtarët e viktimës. Që do të thotë se edhe pse ka bërë krimin e vrasjes, ai vazhdon quhet besimtar, dhe nuk del nga feja. Po ka argumente të tjera të cilat dëshmojnë për këtë gjë. Ky hadith atëherë, së pari vëllezër, është një prej atyre haditheve të cilat na paralajmërojnë për Dejxhalit. E dyta, ky hadith ndalon padrejtësinë. Muhamedi alayhi salam e ka ndaluar që njeriu të prek jetën dhe pasurinë e të tjerëve. Dhe e treta, hadithi tregon se vrasja është kufër. Është kufër i vogël që nuk e nxjerr robën nga feja, vrasja e muslimanit është shumë e rëndë. Aisha radhiyallahu anha ka treguar se i dërguari i Allahut Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Men ظلم قيد شبر من الأرض طوقه يوم القيامة من 7 أراضين." Ka thënë, kush bën pa drejtësi duke zaptuar qoftë edhe një pllëm tokë,
Ditën e gjykimit do ta ketë këtë tokë ku larë në qafë prej 7 tokave, do të mbyllet në kjo tokë deri te toka e 7 fish. E do t'i bëhet ku larë në qafë. Ka njerëz që kanë zaptu tokat e tjerëve. Janë shumë të ata të cilët u kanë zaptu tokat të tjerëve. Po kjo është një gjuna shumë i madh, kjo është një padrejtësi shumë e madhe. Ta njerëz që kanë bërë këtë krim, Yahya. To njerëz që kanë bërë këtë krim, në ditën e gjykimit do ta kenë tokën e zaptuar deri tek toka e 7 si kular në qafë në ditën e gjykimit. Allahu na ruaj. Elusë Allahu lartësuar që të na ruaj nga zullumi. Elusë Allahu subhanahu wa ta'ala që t'i bëjë dobishme këtë që dëgjuam. Alhamdulillahi rabbil alamin.